shkurt 2026. Ka e diçka mes kësaj që është realizueshmja dhe ajo që është e kuptueshmja. Ndikimet që kanë bënë për sa përket pikërisht kësaj dite, kemi Merkurin për herë të parë për vitin 2026 në retrograd, që duket se është në shenjën e peshqve. Kursi në retrograd do të zgjasë deri më datën 21 mars dhe kjo do të thotë ndikim, kjo do të thotë mundësi dhe çështje që kanë të bëjnë. Një vëmendje shtuar do të kemi sepse na dikton në ato që neve bëjnë, do na dikton ato që neve kërkojmë dhe jemi në kërkim të së vërtetës. Dhe kjo me Merkurin në retrograd mund të ndikoj shumë në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anën ekonomike financiare, ka të bëjnë dhe me takime bisedime, por është në anën tonë edhe disa çështje që kanë pasur një pezullime nga e kaluara duke se